Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Jurgena më në fund i jep përgjigje pyetjes më të nxehtë të këtyre ditëve. Ajo pyetje sa ishte në Gjakove së bashku me Luizin. Përgjigje sa ishte kjo, në Gjakove isha me familjen, edhe vendosim që të takoni me Luizin për të sjeruar disa gjëra rreth Instagramit të ti që kam pasur. Pas këtij takimi, duket se gjërat janë normalizuar dhe të dy kanë ndarë rrugët me njëri tjetrin.